Mirë se vini në Wake Up në Top Albania Radio dhe në ekranin e Top Channel. Çdo mëngjes me juve nga ora 7 deri pranë orës 10. Sot është 31 tetor, por tani është 7:00. Unë jam Blendi Salaj këtu bashkë me Enxhin Asufin. Mirë mëngjes të gjithëve. Mëngjes Enxhin Asufin. Mirëmëngjes Blendi Salaj. Duke shumë nice. Oh, faleminderit. Po. Në anglisht. Si kështu pra. Futbolli amerikan. Zgjodha këtë po, futbolli amerikan. Këtë do marrë përpara tani. Çin do marrë përpara. Po, ja, ato janë kështu trup. Studio, po. E, bë, mund t'jem këshu nga këta që kapin topin. Që kapin topin, okej, okay, do një dështi të më të. S'kam takat për atës, ata janë nga 200 kile gjithë, po, gjithësi. Po, zgjoda këtë, se është më kolaj, është më këshu dhe këto vizat të sytë për ata që pyesin. Kur isha më... kur nuk e dija, duhet të temë, se qëfar ishin ato, okay. Dhe pse i bënin, i shikoja këta çunan që luanin futbol, thosha pse kanë gjithmonë këta to të zeza po syve. A mund të thuash mua sepse i bëjnë, se nuk janë, e di. Janë që të mos të reflektoj dielli në sy. Vërtet? Po, sepse luhet ditën zakonisht edhe ose dritat e stadiumit kur janë elektrike, edhe dhe këto shkaktojnë që refleksi i dritave të mos bjerë në sy, po diçka e tillë domethënë, që ti shikosh më qartë dhe dëgjosh topin se ku është apo lojtarin tënd që po kërkon për ta pasuar apo kështu. Po, është duke më shumë kështu si estetike, ke pasur se ti e pa të pamje një çik më tegër ose më thaf, po jo. Ka një funksion praktik. Mirë, Nada është duke u bërë gati, është aty. Sot është Halloween 31 tetor. Endes është në shkëlqimin e saj të plot, po e quaj të Halloweenit, kështu që do e shikojmë dhe i surprizë për ne kur të ketë mbaruar një artist po merret me të dhe të shohim se ç'a ngjet, Do ta kemi edhe sot në Wake Up, kështu që Do kemi. Do flasim edhe më gjerë për Halloweenin. Ti si një njerëz, e di që mezi e mbledhur në shtëpi. Po, di kam patur një ditë të ngarkuar. Oh, oh, kjo vallja kryqë është më e bukur. Po mbaroi, kaq është. Mirëmëngjes. Është balja krushve, gjithsesi. E ke dëgjuar. Zërëse e dëgjoj një herë, zërëse e ke dëgjuar gjithmonë. E fikson për gjithë jetën. Tani na tregon pak. Ja ta shikojnë çik vetë, është hera parë që shikoj. Ç'më ke bërë more Marli, më ke thyer. Është një kupull e thyer. Po dalluat? Okej. Më kërkon shpjegim. Sekondër dhe un, po. U bën një shpejtësi të tmerrshme sepse ke parasysh ne jemi shumë herë të mëngjes dhe këto punë duan punë, nuk mund ta bëja natën që të jetë. Po punë duan punë, është vërtet. Menduam për një gjë shumë më të frikshme, por duke qenë se është emision mëngjesi edhe ka fëmijë që na ndjekin, morëm vetëm një kukull kështu të thyer e tham hajde po e bëjmë. Si shtëpia nisu. Është okay. Ka një dishuka kjo kukulla. Po, kuptohet. Tani ti ç'ke bër aty? To janë, sa e shpjegova, janë këto. Se të dëgjova për rripat e zinje të futbollistëve amerikan, që mos u bjer diellin sy, kaq është me dy fjalë. Ke vetë bluzën, ëh? Po, kam dhe bluzën e Patriots, Troy Brown e kam bajtur këtë fanel, ekipin legendar të Patriotsve. Je fan se ti, apo historik? Po, është një lojtar. Ky është një lojtar i vogël, në kuptimin se ata janë shumë të mdhenjë, ke parasysh janë gjithë kështu. Krasimisht, po, ky ishte goxha i vogël, po, kishte një zemër luani dhe futej aty ku e përplasin, ta. Kështu edhe gjithmonë kur ngrije kishte topin në gjoks dhe ka qenë një lojtar shumë i bukur. Po vazhdonin këtë gjallë ai, po sluan prej sakosh. Për të vijuar me pyetjen e ditës për sot, e mbani mend filmin e parë që keni parë në kinema? Ne shkruan në 069-442-8873. Pra nëse e mbani mend filmin e parë, po që e keni parë në kinema, jo në shtëpi. Rita thot aventurat e Bruce Lee. Miri thot treni i ferrit diku më 1984-1985. Zonja e panjohur thot Lola. Edhe Loli po ashtu zonja e panjohur. Zonja e panjohur, s'kam dëgjuar asnjëherë këtë. Mjeshtri i dehur viti 1919. E 19 e 90 thot Aldo. Okej, okay, se edhe i shkruaj. Mjeshtri i dehur është gjithashtu një film e karate, me sa më mendun. Gëzimi thot Këmbëdhi i Egjiptit me Bud Spencer, kinema 11 nëntorin, Elbasan 1987. Okej, okay, bukuri. Heroin të Neferit, viti 87, thot Bledi. Heroin të Neferit, po. Filmi i parë që kam parë në kinema është filmi Skënderbeu, thot Mimi. Të shironim më shumë filma. Jo, okej, okay, na thoni juve, mbani mend juve. Me thonë drejton nuk e mbaj mend. Se cili ishte i pari? Jo, që kam parë në kinema. Ose i pari që të kujtohet? Jo. Ke qenë ndonjëherë në kinema? Jo. Jo. Okej. Po sigurisht që kam qenë, po fund. Do të shkojmë për Gladiator 2-shin, ti filmi i parë në kinema. Po, ja. E di që ke qenë vetëm filmin që kam qarë me kokë Reloti që është Gladiatori, po nuk e mbaj mend filmin e parë që kam parë në kinema realisht. Ti nuk e mbaj mend filmin e parë. Edhe Cineplex u hap shumë vonë. Jo, nuk e mbaj mend fare. Po hiç, kam përshtypjen kemi qenë me një grup të klasës, duke parë, nuk më vjen, jo nuk më vjen fare, nuk e di. Nuk vjen filmi i parë. Po i parë që të kujtohet? Apo të kujtohet asnjë? Ke qenë ndonjëherë në kinema? Jo, s'kam qenë asnjëherë në kinema, vetëm teatr, teatr kukullash.
Dhe ti po ti çfarë ke parë? S'mo vjen fare. Shiko, ndoshta nuk është i parë. Më kujtohet filmi Treni niset në 7:05. Kam qenë me mamin dhe me babin. Kjo ka qenë te kinema Republika ose ish kinema Republika. Fundi i rrugës Kavajës. Këtë mbaj mend që kam qenë atje, e mbaj mend filmin, mbaj mend që s'mora vesh asgjë. Ishte nuk ishte një film për fëmijë. Po mbaj mend që kur kemi qenë në klasë të parë, na kanë çuar tek ish kinema Partizani. Kjo ndodhej mbas Partizanit Panjor, këtu tek zona para pazarit 3 atje. Dhe kemi qenë me klasën, edhe shkuam pam Borbardën dhe 7 xhuxhat. Filmin turk të Borbardë dhe 7 xhuxhat. Ne gjyzelshe, ne gjyzelshe. Jo, eksaktësisht, atë kënduam. Ja, kemi parë edhe ne. Po televizorin kinema. Atë kishim parë në televizorin, sa ishte shfaqur ndërkohë, nuk është se dilte një film i ri, po i nxirrnin kështu për kalamajt dhe organizoi klasa dhe shkuam nga Sabaudi nga Brani, pastaj na çuan për të parë atë filmin dhe ishte gjë shumë e bukur. Siç e kujtoj unë. Po filmat kinema duhen parë. Edhe aty e kanë shtëpinë e tyre të parë. Pastaj mund të shikosh, e kuptoj, në shtëpi e ndej këtej, por filmin kineman ka atë është totalisht eksperiencë tjetër. Gjithë atë përvojën e plot të kinematografisë etj etj. Meqë jemi këtu, nëse kemi po kemi 2 minuta kohë ta ndaj me juve, është bërë një shfaqje e mbyllur për filmin Gladiatori 2 të Ridley Scott me Pedro Pascal, me Denzel Washington, e shumë të tjerë që marrin pjesë në këtë film dhe është shfaqur vetëm për një grup kritikësh dhe njerëz të medias. Okay. Dhe ata ende nuk kanë shkruar kritikat e tyre, ose nëse i kanë shkruar akoma nuk i kanë publikuar sepse është një akord që kanë bërë me filmin, por janë lejuar që në rrjetet sociale të flasin mbi atë çfarë ata kanë përjetuar te Gladiator 2-shin. Por pa kritika. Pa kritika, vetë emocionet e tyre. Okay. Dhe kanë përdorur një fjalë me 4 shkronja gati të gjithë. Kanë qenë shumë pozitive. Jashtë zakonisht pozitive reagimet e atyre që kanë parë Gladiator 2-shin për herë të parë, do dalin 22 nëntor, me sa kuptoj, dhe fjala që përdorin më shumë është epic. Epic. Disa kanë thënë që është më i mirë, dy prej tyre kanë thënë që është shumë i mirë, po jo aq i mirë sa i pari, kurse shumica prej atyre që kanë parë kanë thënë që është edhe më i mirë se sa filmi i parë. Denzel Washington duhet menjëherë dhona ta fitojë Oscar për aktori më i mirë në një rol mbështetës. Dhe ka shumë betejë, flasim për betejat e zakonshme që kanë parë atje, domethënë Ridley Scott ton ata ka filmin më të mirë ndonjëherë, dikush kishte thënë ky është filmi më i bukur që është bërë ndonjëherë, po disa kishin thënë që ky është filmi më i mirë nga Ridley Scott. Oh, na mahnitën tani. U bën kurioz për ta parë. E kanë ngritur shumë pritshmërinë, e kanë ngritur shumë pritshmërinë për Gladiator. Po thjeshtme se për Joker 2-shin nuk është se u tha e njëjta gjë, ishte shumë zgënjyes për shumicën atyre që e kanë parë, po për Gladiator 2-shin paska lajme të mira, ka shpresë akoma për filma të mirë. Inshallah s'na bën Gladiator 3-shin musical. Po futën Lady Gaga-n? Me këtë ide që ne jemi këtu nga 70 vjeç kur dalin. Jo se musical, filmat musical janë shumë të bukur, po varet kujt i shkon. Ishte një flop ai Joker 2, më sa më sa po kuptoj. E ke parë se nga që Gladiator 1 është në sens on top. Është. Edhe ti je skeptik ose je shumë kurioz ta shohësh se do të thotë. Shikoj nga realizimi ky është i përbindshëm ky dyshi. Po sigurisht në kohë tjetër. Emocioni i të parit, ndoshta ajo linja historike, domethënë humbja e gruas atë ai që ecën te Arlondina në parajs në fund edhe prek grurin në dorë. Kalon një orë të jetën tonë. Në shprekës po. Se i thurte shumë bukur këto pjesët intime, po sikur ta kishim atë melodinë gladiatorit tani. Do të dëgjojmë çfarë muzike do ketë për Halloween. Gladiator 2-shi se ajo. Me këto që na gjenden, me këto që. Gladiator 1-shit Now We Are Free është një kolon muzikore, nuk di domethënë, nuk bëhet më. Vras mendin kush ka qenë kompozitori atje. Nëse ka qenë më duket se është Ennio Morricone që ka bërë atë. Por nuk jam mosmë. Mos pa merrni për bazë. Por është, nuk di, është një perlë. Është vërtet. Jemi shpejt bashkë me parashikimin e motit për këtë të enjte. Kushtet të qëndrueshme atmosferike, kjo fal masave ajrore relativisht të thata me origjinë veriore. Moti parashikohet i kthjellët në të gjithë territorin e vendit, ndërkohë që temperaturat shënojnë një rënje të ndjeshme. 1 grad shënohet sot, temperatura më ulët në qytetin e Korçës dhe 25 gradë temperatura më e lartë në qytetin Elbasanit. Dalemi tani edhe tek vendet e rajonit për të njohur me temperaturat përkatëse. Shohim që Prishtina zgjohet me temperaturë 4 deri në 18 gradë Celsius, Podgorica 9 deri në 23 gradë Celsius, Athina 17 deri në 22 gradë Celsius dhe Shkupi 6 deri në 22 gradë Celsius. Shkurtimisht u njohet me parashikimin e motit për datën 31 tetor. Dhe tani pyetja e pamundur. Tu
Kishim një pyetje të pamundur që thoshte se sipas 63% të vajzave, ky është kostumi më i frikshëm për Halloween. Dhe ai është. Është vjerra e tyre. Si kostum Halloween. Fituesja është kobra. Wow, çfarë emri? Kobra me numrin që mbaron me 333. Pra kobra do të vajë se që quhet kobra, po bra. Kobra, ja, kobra mendon që vjerra vet është e frikshme. Po bra. Ajo kobra më ka frikë, e kupton? Po shka familje kështu gjarpërish, more. Nice, më në fund e gjetëm fituesin, prandaj sot kemi një pyetje të pamundur të re dhe kujdes. Kjo është fraza që thuhet më shpesh në wake up. Kjo. Cila është? Së di? Fraza që thuhet më shpesh në wake up. Është kjo. Oho. Ihi. Na falni. 069-442-8873. Kjo është fraza që thuhet më shpesh dhe dëgjojmë ne çdo ditë në wake up. Numri i telefonit. Mund t'jetë. Koca, ka një studim i cili tregon se për sa minuta mesatarisht një burr mërzitet kur del në pazar me bashortën e vet. Po, kam përshtyme për shumë pak minuta. Në një qendër tregtare apo në një me dyqan, rrobash, kryesisht, domethënë bëhet fjalë për këtë lloj pazari, se ai ka shkuar i mërzitur në qendër tregtare, sigurt. Me, shikon, në fillim mund të jesh përgatitur shpirtërisht. Po mund të jesh tip kështu, mund të jesh tip pozitiv fillimisht dhe ke një lloj optimizmi. Hapi yt është pastaj fillon zvarritet dal nga dal. 26 minuta, për mos azgjatur. 26 minuta është koha që i duhet një burri për të mërzitur, bezdisur nga pazari me gruan, e cila është ndërkohë si një flutur duke lëvizur midis dyqanëve. Për 26 minuta s'ka bër asgjë, vetëm i ka parë. E vërtet, të mjafton, s'blen dot asgjë për 26 minuta. Tani ju mund keni përvoja tuaja ku ju kam thënë herë tjetër. Nuk i marrim fare në përqendra tregtare, ikim vet. Ne kemi kështu 10 minuta. 10 minuta. Okay, mesatari është 26. Se mund të ketë burra, ka nga ta burra, po themi që sa shkelin aty te qendra tregtare. Oh. Desin po. Do të çoj, hajde me autobus. E kupton ose do vi të të marr po të pres makinë. Hajde me taksi, lutem. Shikoj se sot këtu. Studimi që është botuar edhe në gazetën The Telegraph, kjo është për britanikët, po mendoj që kemi paralele midis kësaj dhe të kësaj tonës. Kan marrë studim 2000 vet dhe thon se 1 në 4 burra e ka bër dikur në jetën e vet që e ka lënë gruan atje dhe ka ikur. 1 në 4. Turp TV. Tani, po, ka ikur. E ka lënë aty, e ka lajmëruar kur ka ikur apo s'e thot këtë? Si? E ka lajmëruar që por ikë po s'dukem, apo thish që ja ka futur prapë ikur. Ka dhënë një mesazh, kënaqësisht u njoh, mirupafshim. Po mendoj që kjo është ndjekur nga një sherr në shtëpi pastaj, pasi ai ka ikur. Po, ka plasur sherrri. Por 8 ndër 10 e kanë pohuar që po, vëlla, është shumë e mërzitshme. 8 ndër 10 burra. Ku i kam çorapet? Po të vi edhe 3 do blie edhe ti çorape me mua. Dakord? S'ke durim. Ora unë nuk kërkoj çorape të reja, çorape që kisha ku i kam. Ato janë prima, me plot të drejtë. Gjysh. Mirë, okay. Shikoj, është e vërtetë. Edhe thonë që gratë kanë teka, po burrat janë të tmerrshëm rë. Sa teka që kanë. Dgjoj, që themi ndesh, mua më lodh, nuk e di është diçka në ajrin, por nuk mendoj që ka të bëjë me ajrin fare. Ka të bëjë. Unë mua më pritën gjunjët, unë shkoj atje dhe ka të bëjë edhe me ajrin, më beso. Na ndodhe neve para se ne kemi më shumë nerva për ta bërë këtë gjë, por ndonjëherë bëhet ajri aq i mbytur sa që ti nuk ato ditët masive që bëhet shumë shopping dhe ka shumë njerëz. Është një gjë, është një gjë. Po unë nuk e shikoj këtë lodhje të gratë. Sepse gratë ka një qëllim. Duhet të kesh një qëllim kur shkon në qendër tregtare, se je fiksuar me një pal pijama që s'po i gjeje në asnjë vend. Shkon, i provon të bëjnë, vjen i nat, po ti s'do dalësh pa gjë, do provosh ato tjera. Ato pijame. Në fund ai gjete. Se kam për veten, është hipotetike. Flas për një shoqe. Gjithmonë. Dakor. Shumë mirë. Tani do të shkojmë tek loja jon e të paftuarit. Kemi katër opsione për ju nga krimtaria shqiptare. Nga krimtaria shqiptare, kjo që duam që të dëgjoni katër opsionet dhe të na gjeni se cila është ose cili është i paftuari në këtë rast. Okej, dhe nëse e gjeni, duhet edhe një arsye sepse. Do të shqimtojmë mes jush me shpresë të Perëndis që kemi dikoj që e di arsyen e saktë. Lutemi për këtë. Çdo ditë. Shënana, shikoj çik atje. Dhe pastaj për t'ju dhënë juve, do t'ju japim juve 100 euro nga Preciosa. Është dyqani i mrekullueshëm i orave Preciosa. I gjërave që shkëlqejnë, absolutisht. Ju duhet shumë mirë, me vërtet një vend shumë i mirë atje te Preciosa. Dhe kaq, okay, është 100 euro për t'i shpenzuar atje, mund merrni një dhuratë bukur për vete, për dikë tjetër, bëni çfarë të doni me to, por duhet që të gjeni se kush nuk është i ftuar në këtë radhë. Atëherë, prall nga e kaluara. Wow. Njeriu i mirë. Shi në plazh. Dy herë mat.
Këto të katërta janë, pra prall nga e kaluara, Njeriu i mirë, Shi në plazh dhe dy herë Mac. Ne shikojmë se çfarë do tani që vin edhe komentet tuaja për shikoj. Duhet të vini një herë filmat shqiptar që të kuptoni pastaj pse janë vendosur ashtu siç janë vendosur. Si, njëri nuk përket. Njëri nuk përket me tjerën. Është ai që ka telon brenda, më duket. Për një arsye të mirë, për një arsye të mirë. Le të shikojmë se çfarë ndodh. Pyetja më e rëndësishme e kësaj është, nëse ne themi po ti kush je, ju do duhet ta dini përgjigjen. Po, po. Po ti kush je, duhet dini përgjigjen. Jam i paftuari. Okay. Se thoni gjë tjetër dhe Bela Hiksi. Skualifikohen ne. Na prishin punën dhe ne, se s'na ndihmoni as ne pastaj, se duhet. Kush vi bie telefonit prap? Po, do të shkojmë te rezerva pastaj. Nëse nuk thoni atë që duhet, do të shkojmë te rezerva. Shikojmë pak trafikun tani në mëngjes për një moment të shpejt këtu. Ne shkojmë se ka filluar të formohet në disa prej akseve kryesore të Tiranës. Si Lego, ka formacione trafiku. Dalja në autostradën Durrës-Tiranë, pra mbasi keni kaluar Laprakën, shikoj që bëhet e vështirë drejtimi drejt Durrësit, fillon të ngadalsohet dhe kjo është diçka që duket në mëzez fush, pra këtu e shikojmë që është zgjatur deri në farpike dhe ngadalsuar atje. Po ashtu shikojmë se ardha nga kombinati drejt kryeqytetit, kjo është rruga e Kavajës, kau që hyn në Tiranë është i ngadalt, ndërsa rreth rrotullimi tek mbikalimi i Unazës së Re, nëse jeni drejtuar për të dalë nga Tirana, aty fillon formohet tek pallati Mishigjeta, siç e themi, nëse jeni në rrugën e Kavajës, drejtimi për të dalë nga Tirana është i ngadalt. Po ashtu edhe rruga Dritan Hoxha, në të dy drejtimet ka ngadalësimet e saj dhe Unaza e brendshme duket relativisht mirë deri tani, dhe Unaza e Re zona e parkut, por ka pasaj trafik edhe në rrugën e Dibrës lart, rruga Kongresi Manastirit dhe rruga Gjem Fizekeko, gjithashtu para se të vinë Unaz, pra hyrja në Tiranë ardha nga pjesa lindore. Mirëmëngjesi. Si je? Mirëfaleminderit. Mirëfaleminderit. Jeni në trafik apo në shtëpi? Jo, për momentin në shtëpi, pak me këto gripet e sezonit. Oh, ai me grip. Po. Po çfarë ke marrë, një gjë? Ke marrë një gjë apo pinë një çaj, në një portokall, ku diun se çfarë? Si jam më shumë për ato gjërat bimore. Të gjërat bimore. Suplemente, gjërat bimore. Sa mirë. Po i ke qenë filmat shqiptar? Po, shumë. I ke shumë qenë. Okej, kështu që ti ishe personi i dur për pyetjen e sotme. Ishim midis prauna e kaluara. Njeriu i mirë, Shi në plazh dhe dy herë mat. Shi në plazh. Shi në plazh. Pse? Sepse do të jetë atje në film. Po ku çfarë është? Është e luajtur në skenë teatri. Bravo. Është shfaqje teatrale. Të lumt. Po nuk na the kush je? Të të njohim. E paftuara. Bravo. Lumt, okay. Yeah, okay. Tani mund të flasësh, tani çliro. Tani na thua emrin e vërtet. Emri i vërtet Claudia. Claudia, gëzohemi shumë Claudia. Shumë mirë, atëherë Claudia. Ti ke fituar sot nga Preciosa 100 euro. Për t'i shpenzuar atje në dyqanin Preciosa, edhe është një vend që ka ora të bukura edhe bizhu, gjëra të kësaj natyre. Gjëra për goca. Okej, okay, je gëzuar Claudia. Shumë faleminderit. Sa mirë nisi. Ka dhe për çuna. Ka dhe për çuna, bra. Sigurisht, kështu që mund. O Claudia, çuna jam mërzitur me. Da bëdurat vetes këtë apo. Ta pyesim një çikë edhe për pyetjen e ditës. Cili është filmi i parë që ke parë në kinema? Të kujtohet? Në kinema të sin të drejtën, kam ndjekur vetëm filma shqiptar sot fundit. Në kuadrë të dashurisë. Ma marrë të stopa. Okej. Okay, nuk ose kam parë në një film. Po të parim fare, mbanë më në ti, që kur ke shkuar, kur heqen e vogël? Po thot që jo, pra. Jo, në pak, nuk mbanë më. Jo, okej. Okay. Në teatër, mbanë më në Korçë, unë më kujtohet. Në kinema jo, nuk më kujtohet. A, ke jetuar në Korçë. Shumë mirë. Po, mirë. Ka të bëjë edhe kjo. Ciao Claudia, gjithë mirë, urime, sepse jo të gjitha qytetet e Shqipërisë kanë kinema. Jo. Po shikoj që kishte njerëz që na shkruanin filmat që kishin parë në kinema, thoshin se Piramida e Babilonis, filma të tjerë, pastaj ishte Burrin e Pallavanit të shkurtër, ai që u përmend atje, kishin parë nëntori i dytë në kinemanin verore të fshatit, po thoshin ka pasur kinema udhëtuese, po, që shkonin edhe për zona çik më rurale ku nuk kishte kinema stabil atje. Por që ka qenë shumë popullore kinemaja këtu. Mbaj mend kinemat e Tiranës, kush diti numëroi të gjitha tani. Cilat kanë qenë? 17 nëntori, po s'ekziston më. Kinema Republika, por s'ekziston më. Ka qenë kinema Dajti, por s'ekziston më.
Kinema Agimi është ringjallur në një formë si qendër kulturore tani, por jo në atë që ka qenë, ka qenë Kinema Partizani, gjithashtu ka pasur. Nuk është më. Ka pa, jo, nuk është më. Okay. Asaj. Kinema të vogla, besoj, salla të vogla. Kinema për kohën ishin Kinema Mashallah, do të thoshun. Mjaftuheshin për të parë filma. Vogël ishte Kinema Dajti ndoshta, ishte ka qenë më i vogël, është tek rruga Mysim Shyri, që u bë qendra ten tani e pashë ishte në një gjendje të mirueshme kur kalova një ditë atje si mbyllur si ku duam. Çështje fondesh. Po, po. Gjithsesi, ka pas Kinema Tirana, dhe njerëzit shkonin, shikonin kinema filmat, bëjnë nami për bileta, kalonin, kishte kështu scalper si quhen amerikanë. I blie dhe pastaj i rishisje para se të. Po, shumë e mirë, absolutisht. Se tani kanë dalë forma të tjera, jo po laptopra, jo po sajte të ndryshme që ti shikon, nuk është. Laptopra, laptopra. Laptopra, lapet e topit. Beni Blanco, zonja zotrinj, e ka tërhequr këtë gjën që kishte bërë për zotin Trump. Kishte qenë mbështetës i zotit Trump, por shmërzitur pa nga ajo që ndodhi kundër komunitetit latin atje, fjalët që u than. Edhe ka nxjerr një video tjetër tani ku thotë që bëhem pishman edhe do votoj ndryshe. Po gjithsesi, se kishte dëgjuar këtë para sa thoshte. Tani është koha për të para se shkojmë atje, doja t'i pyesja për një gjë goca. Patjetër. Po shkoj një gjë të vogël që shfaqej në New York Times. Prej rreth 2 vjetësh ka dalë një produkt i ri. Janë deodorante, që quhen deodorante për gjithë trupin. Po. Dhe janë duke u shitur masivisht, rreth 126 milion dollar vitin e fundit kanë bërë. Janë disa prej firmave që janë tradicionale, por është një gjë e re pra tani. Jo spray apo kështu. Janë spray. Janë spray, jo rolon gjithë trupit. Mund të thotë çdo punë. Janë spray, janë praktike, por nuk janë më vetëm për ato zona që janë konsideruar deri tani zona që kanë nevojë për deodorant dhe janë ato që i dim. Domethënë, por tani është ideja që ti mund të bësh spray të gjithë trupin sepse thua që i gjithë trupi dërsitet. E vërtetë mban aromë të keqe. Po sipas mjekëve, thon nuk ka asgjë të keqe që ti përdorni këto, nuk të bëjnë asnjë dëm, por nuk dim nëse janë vërtet të nevojshme apo jo. Duket sikur është më shumë një përpjekje komerciale dhe disa për të shitur një gjë tjetër, sepse ti mund të djersisësh në kurriz, po kurrizi dhe sqetullat janë krejt ndryshe, nuk kanë të njëjtat gjëndra dhe nuk lëshojnë të njëjtën aromë. Dhe disa vajza dhe gra kanë marrë posaçërisht me inat këtë punë, në kuptimin që ja thon një mënyrë e re që firmat po krijojnë për të bërë body shaming për vajzat dhe gratë. Sepse në reklamat, sidomos të parat, dhe shumica e këtyre produkteve janë të drejtuar tek gratë, ka edhe për burra, por përqindja më e lartë është e drejtuar tek gratë. Dhe është një reklam ku një vajzë ka dalë hiking dhe kur kthehet thotë do të dish një sekret. Nuk më vin vetëm sqetullat e errë. Dhe un prandaj përdor full body spray. Edhe këto gratë pasaj kanë dalë në reagime në TikTok, në Instagram e këto gjëra dhe thonë, kjo është një mënyrë tjetër për të bërë vajzat të ndihen keq, sepse kur del një vajzë sot ajo hiking apo bër vrap dhe dërsitet, të gjithë nuk do të vi era djers, era sikur ka bër vrap apo era sikur ka qenë natyrë për një farkohë. Po le ta fshijm, le të hedhim metale në trup dhe të krijojnë smundje pastaj të panjohura, të cilat do të kushtojnë shumë para për dikur. Tani këto mund mos jenë me përmbajtje metali dhe dermatologët thonë që nuk ka një gjë të keqe. Po ja fut vetes kod, domethënë e para punës do të xhepin, sepse po harxhon për një gjë që nuk janë disa zona në trup, se s'dua të ty tash me radh, që lëshojnë aromë, janë këto zonat ku gjendrat janë të tilla, edhe kur dërsitesh është vape, ku dimon kur lodhesh dhe këto gjërat e tjera, po nuk ka nevojë me toksina nga trupi. Kofshët edhe kurrizin dhe barkun dhe kararorin se nuk vjen erë. Pas një hiking mund të bësh edhe një dush, ska zi të ishte ujë. Kjo gjë që thoshin, kjo sugjerimi që kishin disa edhe me shaka diçka thoshin po një dush. Konsideroj po një dush. A keni ujë mandi? Ka ardhuja ne ajo? Tashi po. Tani mund ta hami çesh. Si të harxhoni më shumë lek kot? Hajde bëjmë edhe rekrutimin tani. A thua se çunat kur vin nga hiking nuk dirsin? Vinera manushaqe. Jo, ja, dirsa çunat. Ore, vetë funksionon, ata krijojnë një nevojë, pastaj njerëzit paguajnë. Gbg gbg. Kemi një mbares të re rekrutuese për të gjithë ju që doni të na bashkoheni. Vetëm 2 prej jush kanë mundësinë, ata që dërgojnë më shumë fjalë me këtë mbares. Vetëm 2 prej jush do sjedhim. Në 069-442-8873 bëni kujdes. Kjo është më e vështira e mundshme sepse sot është Halloween, çdo gjë është e frikshme. Është e frikshme. Gjëra që mbarojnë me re.
Mbaresa për ju është re. Një re. Që merrni kohën tuaj tani. Mm-hmm. Për të çuar sa më shumë fjalë. Më shkruan dikush edhe më drejtoi me zoti Blendi, simbolizoi një një mesazh që kisha ardhur para dy ditësh, po sot e pash. Mishë s'ka thënë zoti Sala. Atëherë si ta bëjmë që ju harroni të vini kohën, keni harruar të vini kohën, ngata dimë neve se çfarë është 1 minutë derisa nuk bie më gongu, nuk ka problem. Dërgojeni kush e dërgon më shpejt. Atëherë ai do të vlerësohet ka më shumë, po mos i dërgoni kështu se kam parë sa që i dërgojnë 8:20, e kupton? Tani ne në 9:30 mbyllim. Nuk vjen më pas atij orari. Dërgojnë sa më shpejt. Fjalë që mbarojnë me re, si nikoqire. Po, pundore. Po, pundore. Astërtore. E të tjera.